të ju fletë Prishtinës dhe Klan Kosovës. Gjatë kësa jave nisi procesi mësimor i gjysmë vjetorit të dytë në shkollat e kryqëtetit dhe mbarë vendin. Andaj në këtë edicion, përveç temave të shumëta që kemi trajtuar, rëndësitë të veçante kemi kushtuar edhe arsimit në Prishtinë. Do të munduemi të mësojmë se cilat janë planet e drejtorit të ri, Yunusa Iliaj, i cili njihet po ashtu si ekspert i kësaj fushe. Çfarë do të bëjë ky që të ngritet cilësia në arsim dhe si do të ofrojë kushte infrastrukturore për gjithë nxënësit e kryeshtetit dhe gjithçka që ka ndërlidhet me arsimin, do e flasim në pjesën e debatit. E një tjetër drejtor i ri, ai i inspeksionit Brahim Mehmeti, ka nisë bisedimet me disa lokale dhe kafeteri në qendër të qytetit për të respektuar orarin që ata të mos bëhen më pengesë për qytetarët të cilët jetojnë në atë zonë. Këtë javë po ashtu edhe kuvendi komunal mbajti mbledhjen e radhës, ku u zgjodh edhe kryesuesi, ai është Agim Kuleta, që mori 27 vota apo 8 më shumë se sa kundër kandidati i tij LDK-s Shefki Gashi. Gjitha këto kronika do i ndjekim posa ti shohim fillimisht titujt kryesor. Shefi i ri arsimit në Prishtinë Yunus Iliaj ka gjetur një situatë të habitshme në këtë dikaster, posa ka marrë detyrën. Ai kuptoi se 34 shkolla nuk kanë drejtor. Kjo sipas tij është e papranueshme, ndërsa e ka quajtur diskriminues ligjin aktual të përzgjedhjes së mësimdhënësve. Kriter kryesor i këtij dokumenti është nota mesatare. Në mbledhjen e dytë të kuvendit komunal të Prishtinës janë caktuar anëtarë të rinj të komisioneve të aksionarëve për ndërmarrjet publike të kryeshtetit. Të gjitha këto do të menaxhohen nga vetëvendosje dhe partnerët e koalicionit të këtij subjekti politik. Asnjë përfaqësues i LDK-s dhe PDK-s nuk morën vota të mjaftueshme për t'u përzgjedhur në komisione. Lokalet që veprojnë në rrugën e Regjep Luci nuk do të mund të punojnë më tepër se ora 22. Nga e hëna në të premt, ky vendim u marr nga inspeksioni, ndërsa u prit keq nga pronarët e kafeneve. Megjithatë, lokalet do të mund të punojnë më gjatë të shtunën dhe të dielën, deri një orë para mesnatë. Banorët e rrugës janë të kënaqur me këtë zhvillim. Shoqata e taksistëve të Prishtinës ka reaguar ndaj kritereve shtesë të komunës për vazhdimin e lejeve. Tashti, atyre u kërkohet një vërtetim zyrtar se nuk punojnë kërkond, por edhe një dokument nga policia se nuk kanë marrë gjopa në 10 vjetet e fundit. Kësi kushte, pak kush mund plotësoj, thot kryetari i shoqatës Jusuf Azemi. Agim Kuleta i Lëvizjes për bashkim u zgjodh kryesues i kuvendit komunal. Ai mori 28 vota apo 8 më shumë se sa kundër kandidati i tij nga Lidhja Demokratike i cili ishte Shefki Gashi. Në këtë mbledhje pati edhe zhvillime të tjera, të cilat i ndjekim përmes kronikës së Arbresh Fazliut. Asambleja Komunale e Prishtinës u bë me kryesues të ri. Vendimin me shumicë votash e morën asambleste të kuvendit komunal të Prishtinës. Sipas votimit juaj për kandidatin Agim Kuleta, kanë votuar 27 asambleste. Ndërsa për kandidatin Shefki Gashi kanë votuar 90 asambleste. Dhe 5 kanë qenë të pavlerë. Atëherë i urojmë zotë Agim Kuleta. Kryesuesi u zgjodh nga koalicioni i qerri i përbër nga vetëvendosje, Alianca Kosova e Re, AK, Lëvizja për Bashkim, Alternativa e Nisma. Agim Kuleta vjen nga Lëvizja për Bashkim, e cila në asamblinë komunale ka vetëm 2 asamblistë. Pasi mbaroi procesi votimit, i zgjedhuri për kryesues premtoi se do udhëhesh me kuvendin komunal në mënyrë të drejtë dhe pa anime politike. Kryesuesi i këtij kuvendi do të përpiqen maksimalisht që ta kryej punën time në mënyrë sa më profesionale. Do të jemi hapur dhe bashkëpunues me secilin prej jush në funksion të mbarvajtjes së punës në këtë institucion dhe në të mirë të qytetarëve të komunës tonë të përbashkët. Në këtë mbledhje u caktuan edhe anëtarët e komisioneve të aksionarëve të ndërmarrjeve publike të kryeqytetit. Propozimet sparje erdhën nga koalicioni VVAK-AKR Lëvizja për Bashkim Alternativa e Nisma. Ndërmarrja publike banesore, Egzon Azemi, Qëndrim Sahiti, stacioni autobusve, Mirsad Vitia dhe Rifat Deri, trafiku urban, Adrian Berisha, Bukurie Canoli. Propozimet i bën edhe Lidhja Demokratike e Kosovës e Partia Demokratike e Kosovës. Ndërmarrja publike banesore, Sami Salim.
Kompaninë Rajonale të Mbeturinave në pastrim Mustafa Krasnici. Propozimet janë si në vijim, ngrohtoria e qytetit Termokos Migjen Shala, ndërmarja publike banesore Florida Canoli, ndërmarja publike trafiku urban Kumrije Shabani Ramadani. Por në këto komisione nuk u zgjodh asnjë përfaqësues nga LDK e as nga PDK. Antarëve të rinj të komisioneve të aksionarëve të ndërmarjeve publike, asambleisti i PDK-s Leo Tremret Koceri u kërkoi diçka. Bohen publike CV-t e këtyn aksionerëve që janë, që të reflektoj edhe në drejtërt e këtyn ndërmarje publike komunale, jo si herën e kalume të vinë drejtër nga qytete tjera. Reagimi erdhi më një herë nga vetëvendosje. U zgjodh me abo zyrtarëve të vet partijak se kanë pru njerëz të tjerë qytete të tjera në Prishtinë. Në rëndësishme është që secili kushdo që don edhe është profesionalisht i gatshëm me kontribu për kryeqytetin tonë. Asambleisti i PDK-s kërkoi sërish sqarime. Kërkesa është edhe në asnjë mënyrë nuk është akuzë, mirë po me këtë gjuhën vulgare që zakonisht përmendet nga lëvizja vetëvendosje, nuk do të mundni të na futni në atë gratë. E ardhja Berisha e vetëvendosjes kësaj radhe ju përgjigj Red Kocerit. Drejtorët e bord ndërmarrjeve publike do të zgjidhen me konkurs sa më transparent. Përndryshe, i kisha këshillu kësaj pjesës nonën e djathtë timën që sidomos leutrimit, i cili vjen nga Partia Demokratike, që të njëjtat akuzat që po na drejtojnë neve me ja u drejtu bashkëpartiakëve të tij që me qenë sa më transparent në qeverisën qëndrore. Debat Berisha pati edhe me asambleistën e LDK-s Vlora Dumoshi. Të edhe shumë mirë blokimet që ju kam bo kryeqytetit tonë, si nga PDK-ja. Qka e asë bala i? Re. E Shef Kigashi kërkojnë nga antarët e këti komisionit që të punojnë më mirë, e mos të ankohen, si pas ti, kam bërë për 4 vitet e kaluara. Ta shë konë fajtor lë dëkëja, ta shë dëkëja jo, fajtor ta shë qeveria qëndrore atë. Qeveria qëndrore keni bo këtu jo, ju jini me aleonë që në këto, shefin që nga të asfaltit e keni atje. E juve është ajë, o me juve. Aleonë që në akërën, vegjeti që nga të poshtë e nalë të nga jo hotelleve, edhe ato keni në qeveri jo. Drejtuesit e komunës këtu thanë se pas emrimit të antarëve të rinj të komisionëve të aksionarëve, të ndërmarrjeve publike do të shtohet efikasiteti punës në to. Kjo pasi sipas tyre, tani e tutje nuk do të ketë konflikte në këto komisione për shkak të përkatësisë politike të antarëve të tyre. Drejtori i ri inspeksionit, Brahim Emiti, gjatë kësaj jave ka nisë bisedimet me pronar të lokaleve dhe kafeterive në qendër të qytetit që ato të respektojnë orarin e punës dhe të mos bëhen pengesë me zhurmë për qytetarët të cilët jetojnë në atë zonë. Se cila ishte marveshja në mes dy paleve e kuptoni nga kronika e Halil Berishës. Posteret u vendosën në hyrje të lokaleve për të njoftuar klientët për një organizim. E këto njoftime nuk janë edhe aq të rralla te këto kafene në rrugën Recep Luci në Prishtinë. Pavarësisht vendosjes së posteve në për lokalet e kësaj jane e të cilët paralajmërojnë bëmje muzikore, këto nuk do të jenë si herave të kaluara, pasi drejtëria e inspeksionit në komunën e Prishtinës ka bërë me dije që tani tutje orari i punës do të respektohet. Se lokalet tani e tutje do të respektojnë orarin e punës, e tha dhe drejtori i ri inspeksionit në Prishtinë Brahim Mehmetaj. Vendimi u morë pasi ky takoi të gjithë pronarët e bizneseve të kësaj jane. Erdhëm përfundim që së pari duhet më respektu rregulloria që është në fuqi. Rregulloria që është fuqi e përcakton orarin e punës. Orari i punës është 8 deri në orën 23 në sezonin dimror. Orari i punës sezonin veror është 7 deri në 24. Kjo duhet më respektu. E dyta, duhet ata mi përdorë gjitha mosat e mundshme që me pengu zonin e padurushum. Dhe me thonë me boj zëdimet akustike në për lokalit e tyne. Takimin e konfirmojnë edhe drejtuesit e lokaleve. Mirë po pranoj njërës nga to, thotë se kjo do të jetë shumë problematike për bizneset e tyre.
Kjo pasina e mramizit këto regula strikte që kujtilson jo të drejta, po mbysin ekonomin e krye qytetit e veçanarisht këto loj biznese. Prishtinë nuk ka turizëm, për Prishtina ka qenë një qytet i cili është njohur për jetën e natës. Orari ditëve të punës deri në ora 10 dhe vikendeve deri në ora 11, të se bën pa mundur zhvillimin e bizneseve ose jetës natës në Prishtinë, shka është problem me ekzistuese si lokale, shembull me mbrëmjet muzikore cilat i organizojnë për klientat tonë çdo fundjavë. Me gjithat, kjo pëthot se ligjit dhe të respektohet, për bëndhirje që të jeti njët për të gjithë, pasi në të kaluaren ka pasur dalime. E rëndësishme është që mos ketë selektivitet gjatë të në punës një lokali të lejohet e dikujt tjetër i jo. A ka ndonë të kalume? Ka pas raste. Ka pas raste kër një lokali ju ka leju, një të një tjetër janë marë masa, kështë me radhë. Sa do të jeti njëtë për të gjithë mbetit të shihet, por vendimit për respektimin orarit të punës po i gëzohen banorët të kësaj rrugë. Ky vendim është i mirë se ardhën për ne, banorët, i kësaj lagje. Jo vetëm rrugën Recep Luci, po dhe komplet këtë lagjen, prej sheshit e dy dërham, deri këtu. Rruma është shumë e madhe, jashtë norme, pengojnë, muzike së frenume, zyrimet, të lojtët njërzve. Me gjithat kjo banor, thotë se ndosht a zhume në muzikës do të bënd të balë me një përjashtim. Muzikë të shtirur, muzikë shumë brapsht, dhe hadit kishë basë për muzikë që bële ta kanë a veshë, po hula. Por pavarësisht krejt këtyre shefi inspeksionit në krye qytet, thotë se me ardhin e ti në krye të këti dikasteri, letë nuk do të kenë as inspektorët. Nuk ka me mujtë inspektorit me shku më siel, atje sikur së përdi ku me ditë kushe me një farsile, që me tëntu, me i friksu, ose me i shantazhu, ose me i po gjonë atyra, ja ku më po me ditë që shdo rasë do që e ka në ta me orë me raportu direktu. Nuk ka nevojë inspektorin me ndërru me kur gjo, asë me qitë kafe, asë me dhonë, asë në gjo, inspektorin për krymë punë e vetë ato të vetëm. Shefi i ri drejtërisë inspeksionit bërë me dije se krejtë këto masa nuk kanë qëllim gjobitin e përnarve e bizneseve, por vetëm respektimin e ligjit e kthimin e rendit në krye qytet. Problem për disa shkolla në kryeqytet mbetet numri i madh i nxënësve në përklasa. E gjithë kjo ngarkesë po bëhet nga se prindrit po refuzojnë që t'i dërgojnë fëmijët në shkollat periferike. Madje ata janë në gjendje edhe të bëjnë kontrata false o kinse jetojnë me qira në qendër, vetëm që fëmijët e tyre të vijojnë mësimit në shkollat qendër. E kjo sigurisht që po shkakton të lashe të mëdha për drejtuesit e shkollave. Nevoja për të marrë dije është e madhe. Andaj edhe se cili prind kërkon shkollat të cilat i mendojnë si më të mira për fëmijët. E se sa fëmijë mësimet e pare i marrin në shkollën fillore e të mesme të ulët Ismail Qemajli në Prishtinë, mund të shihet vetëm kur përfundon orari mësimor. Kështu numri i fëmijëve po i tejkalon edhe kapacitetet e kësaj shkolle. Në shkollën Ismail Qemajli është 8 i madh. Dikon në shkolla numëron 2850 nxënës me dy ndryme dhe janë 40 paralele paradite dhe 40 paralele masdite. Sipas drejtoreshës, kjo po ndodh pavarësisht se kriteri për të qenë pjesë e kësaj shkolle është të jesh banues në lagje. E përkundër kësaj, prindrit kanë gjetur rrugët se si të regjistrojnë fëmijët aty ku duan. Një pjesë e madhe e këtyre prindve, cilët jo në lagjën tonë, këtash kanë bërë një nëtërizime, prandaj edhe kur kanë ardhur në nëtërizime shkolla si shkollë, nuk ka kapacete ose nuk e ka të drejtën me shku edhe me bo inspektim ose me bo kontrola ose faktikisht me lujtë rolin e policit.
për të shikuar vërtetësinë e kontratave të banimit për 70 nxënësit e rinj nga 350 të regjistruarit në këtë vit, drejtoresha e shkollës ka gjetur një mënyrë. Nëse nuk janë të vërteta, atëherë sigurisht se shteti duhet t'i paguajë tatimin. Prandaj ne si shkollë e vetme mënyrë ka qenë që këto notarizime t'i gëmbullojmë dhe t'i dërgojmë në ATK. Situatë pak më e mirë se në shkollën Ismail Qemali është në atë Faikonica, ani pse edhe këtu numri të regjistruarve te kalon kapacitetit të shkollës. E ajo që ka i bashkon këtë dy shkolla është se edhe kjo e fundit, do të marrë veprimin e njëjtë. Për numrin e nxënësve të cilët janë regjistruar me dokument notarizum që banojnë me qira apo me diçka qira, zakonisht këto po besoj që përmes ATK-s ata ose do të vinë të i kontrollojnë ato dokumente, ose do të shkojnë dokumentet e ta që të verifikohen. Që kemë 32, 33, besa dhe 35 nxënës në një klasë, kur dihet se numri mali nxënësve është pengesë edhe në mësim mënje, mësim nxënje ma cilësore. Por këso veprimi nuk do të marrë gjimnazi Gjevde Dota, për kunder faktit se këtu lejohen të regjistrohen nga të gjitha lagjet e kryet qytetit, por jo nga vende tjera. Këtu kumësimin e ndjekin 1227 nxënës, kërkesat nga ata që kanë ndërruar vend banim janë shumë të vogla. Këtë gjysmëtorin e dytë, tash sa fillu mësimin, ka pas një 5 kërkesa, sepse nxënësit kanë ndërruar vend banimet, dhe 4 prej tyre i kemi realizuar me që i kanë plotësuar kushtet, kriteret, ndërsa njëri nuk i ka plotësuar kushtet dhe ka mbet pa u pranuar, duhet të shkojë në një shkollë tjetër. Nuk kemi shumë kërkesa sa që tjetë pa përbalush me ato. Për vendimin që dokumentet e notarizuara të tërgojnë për verifikim në ATK, drejtore të shkollave fillore thonë që u rekomanduan nga Komuna e Prishtinës. Këta pohojnë që kjo është hera e parë që ndërmarri një hap të tilë. Tashmë drejturinë e arsimit do ta drejtoj një ekspert i kësaj fushë me cilën sot gjatë kësaj interviste do të shpalosim planet e tij për arsimin në Prishtinë. Si do t'ja dalë zotri Salia i pra që të bëj ndryshime dhe të ngrisë cilësinë e arsimit, por dhe të krijoj kushte infrastrukturore për gjithë nxënësit e kryeqytetit, këtë do e flasim në vazhdim. Mirëseardhët zotri Jonas Saliaj, është kënaqësi t'ju kem në studio. Mirësejgjet, faleminderit për ftesën. Zotri Saria, i përnisi me njerë me pytje në parë, nga të rëgosh se cilat kanë qenë hapat e parë, apo cilat do t'jenë hapat e parë që do i ndërmerni në si drejtori arsimit që të ketë ndryshime pra në këtë sektor? Faleminderit shumë. Zhvillimet në arsim dihet çfarë janë, do thotë kemi nivel vendi, kemi një lloj degradimi sistemit arsimor dhe i cili s'ka prodhuar për fat të keq vlerë shtesë. Komuna Prishtinës është komuna më e madhe, unë menaxhoj me 70 institucione të niveleve të ndryshme sipas ligjit të arsimit paramendetar, pra është i potencialit tonë me 3000 punësuam, janë mbi 45.000 nxënës, 50.000 nxënës. Domethënë është një potencial i madh dhe sigurisht që duhet një staf shumë profesional, një qasje shumë profesionale për me realizuar objektivat që ne i kemi si drejtori i arsimit. Unë tani më veç i kam bë gati 2 javë punë dhe kryesisht ka shku, themi, me një situatën nga mërenda, si është situata mërenda, një farë feedbacku e ka marrë dhe nga tereni, dhe si ka shenë kjo gjendje? Gjendja nuk është aja që unë e kam prit, është pak më e keqe se që unë e kam prit, po me gjitha te, jem të shku në hapat mirë, dhe po marrë mërenda që edhe stafi jem është i motivuar, edhe pse kemi munges stafit, kemi po ashtu kushte të këshia të vendosit stafit, që po ashtu mund me ndikun performancën në nërësim, po bojmë përpjekje që ata me rehatu me një ndikun tjetër, dhe me bashkë me kryetarit jemi ka shikojmë mundësin me u shpërngu në ndikun tjetër, ku ata kanë zyret posaqme, nuk e kanë një zyret si salë, ku e pengojnë me palja një tjetës, dhe na kemi shumë punë. Nga mëna tjetër do t'jemi shumë teren, do t'jemi në teren, veç kam fillu me dalë në teren, me po situatën, me marrë një feedback dhe mandej në basë saj edhe me vepru, në basë të objektiva që ne i kemi skisu dhe në basë plan programit që ne i kemi. Normalisht fokusi ka me qenë ajo që është me ligjë e garantume, në hëndë përfshirë, ka me qenë numër një,
ne kemi edhe në shkolla fillore, edhe në shkollat mesmetore të fëmijës nuk përfshihen arsim. Është me legje para pamë që çdo fëmijë i kësaj moshe do të thotë arsimi detyruar të jetë në shkollë. Kemi po ashtu problemin që erdhi kopsht në arsim para fillore, në arsim para fillore kemi pak përfshirje, do të arrisim. Dhe pse Komuna Prishtinë është shembull, do të thotë na mungojnë diku edhe një numër i caktuar me fëmijë me përfshi të gjithë. Por jo ditë që çfarë kopshte. Po përfshirja sigurisht kërkon edhe kushte infrastrukturore dhe kemi ndërtuar, po, kemi ndërtuar ashtu. Kemi ndërtuar kopshte qere të reja, në këtë aspektin mos ta përzi këto nivellet e arsimit sinqerë dhe kopshte na kemi shumë pak fëmijë në nivel Kosove, jemi më skeqti në Evropë. Sa i përket arsimit parafillor, kjo mosha që është 5-6, ne në Prishtinë jemi shumë më mirë, po besoj që gjatë këtij mandati s'ka më tasë nxënës jashtë bankave shkollore, dhe pse na mungojnë disa institucione shkollore, kemi edhe ndërtime shkollave sigurisht, edhe të qerdhëve. Në shkolla po ashtu e rrisim andaj edhe mundësinë mi përfshi edhe këta të moshës 5 deri në 6 vjeç. Sa është kjo përqindja që nxënësit nuk vijojnë mësimin? Në nivel Kosove përqindja është dikur 5% që është e madhe. Por 5% është shumë. Prishtina është më e vogël, e kemi edhe statistika, por unë do të jem ai që do të shkoj në derën e çdo njerëut, pse nuk e qënë fëmi në shkollë, sepse ka detyrum me që, kemi shku me e bardë fëmi, me siguru transportin, me qëto kun, sepse Komuna Prishtinë së grumën e madhe, dhe po ashtu kam më marrë shumë me grupët marginalizume, kanë disa të lashtë e grupi Bosnjak, Turk, dhe po ashtu Ashkali e të tjertë, e kam dërmet më marrë dhe me ta, na kemi një përqindje tyre, që i trajtoj mirë në shkollën Minduraku, në shkollën Nasim Vokshi, mandej në shkollën Mjekësisë Ali Sokoli. do të krijojmë kushte për të gjithë, thjeshtë unë jam i motivuar, çdo problem ta zgjidhi, probleme ka të akumuluara, por unë besoj me stafin që kam, me përkrajen që kam, për të gjithë me dorën zemë, për gjitha subjekteve, e se mos për kërëtarit, ne do të koordinojmë hapat dhe do të arrim rezultate, na do të sigurisht këtë viti parë në udhëtjet i letë, por do të arrim rezultate. Po, janë problemet sociale që fëmit nuk vjojnë mësimin apo ka të tjera të lashe? Janë probleme sociale të cilat asnjëherë nuk janë të mjaftueshme që nxënësit mos më vijë mësimin, sepse ne ja sigurojmë edhe librat edhe transportin. Edhe të bëjmë përpjekje që nëse është një problem social i madh, ne me trajtuar edhe ndryshe, si rast special, dhe asnjë s'ka më mbet jashtë. Po ashtu mund të jetë në një rast për shembull që është handicap ose me nevojë të veçanta që sigurisht e ka vështirë mu transportu, do t'i ndihmojmë gjitha rastet, asnjë do të jetë jashtë bankave. Është obligim ligjor, askush nuk mund të lavdohet me këtë punë nëse e kryen këtë punë me sukses, sepse është obligim ligjor, ne obligon ligji për arsim pararegjistar, na obligon udhëzimet dhe s'ka më tas në zonë si jashtë bankave shkollore, ne jemi shekull 21 dhe tamon puna mos me u përfshi të gjithë në shkollë. Ne kemi shifra alarmante për shkakun, ne kemi në Kosovë 52.000 analfabet klasik, ne kemi mbi 86.000 analfabet funksional. Në më thonë, sistemi jonë i arsimit nuk po prodhon ekstra vlerë. Numri kaq i madh i analfabetëve funksional tregon se edhe universitetet tona janë. Sigurisht që duhet edhe një mbështetje nga Ministria e Arsimit, sa besoni se do ta keni këtë. Do t'i koordinojmë hapat, i mi marr vesh për hapa konkret me ministrin, po vjen keq nuk është këtë studio se i marr vesh në takim që patu me ministrin me kryeministrin në komunë, do të kemi takime mujore, sepse Prishtina do të shërbejë si model. Kryeministri po ashtu ka bërë punë të madhe me ligjin për Prishtinën, që na i rregullon pak statusin. Po ashtu besoj që arsimi është prioritet edhe në komunë. Kemi disa fonde dhe besoj kanë mbushtu fondet dhe do ta nisim punën e parë sigurisht me adaptimin e legjislacionit, do t'i bëjmë disa ndryshime në udhëzimet administrative, sidomos me një udhëzim që na u ka paraqit pengesë, udhëzimi 6/2015, i cili diskriminon njerëz që konkurrojnë konkurs, nuk i trajton barabartë. Do ta ndrojmë këtë shpejti, është vullneti i ministrit, bytyçi dhe besoj që do të gjejmë gjuhë përbashkët, do të formojmë grupe përbashkëta dhe do bëjmë këtë punë shumë shpejt, në mënyrë që ta përmirësojmë. Si do të kjo, meqense gjithë kohës ka pas akuza, kundra akuza, rreth konkurseve dhe punësimit të njerëzve të politikës, partive të tjera? Po, është, nuk është letë. Unë e pranoj që nuk është letë. Partitë politike sigurisht edhe ato të koalicionit vazhdimisht tentojnë që më matë efikaciteti i një drejturi ose një ministri e marë që sa njerëz kanë punësu. Kjo është gabim total. Ne do të punësojmë në kushtet barabarë të njerëz normalisht, do të punësojmë po, pa i plotësuar kushtet e konkursit edhe pa qenë me mesatarë të mirë që janë kushtet e konkursit, nuk do të punësojmë askënd, sepse dëmtojmë procesin arsimor.
këto dantime me shka ndodhë. Ne kemë bëtë shumë dëmë të madhë arsimit me nepotizma, ka dhe këtu, kam hetu, jëmë të i hetu. Edhe tashmë në qeverisje në vetëvendosjës ka të tila raste që... Ka nepotizma, ka, nuk e kemi, Komuna Prishtinës nuk mund me thonë që e ka zhduke, dukuri është problem me zhduke, sepse rezultarët kanë interesat veta, jemë ka i hulumtojmë dhe kanë më bëtë publike edhe për opinionin edhe për kryetarin, nuk dojmë dëmtu procesin arsimor për shkak interesave të ngushta, sepse aty janë fëmijët tonë. Nuk dojmë dëmtu procesin arsimor me investimet këshia kapitale, duke i keq përdorur investimet kapitale kur nuk shkojnë në shkollën që duhet. Gjitha këto do të përcillen me vëmendje nga stafi dhe nga unë personalisht, edhe nga kryetari, në që të arrijmë rezultate të duhura, që të arrijmë në cakun që ne kemi projektu, që të jetë mas ti mandati Prishtina padyshim model. Modeli, Prishtina bëhet model vetëm atëherë kur tregojmë rezultatet në vlerësim të jashtëm. Po, ka pas akuza në qeverisjen e vetëvendosjes edhe për punësime të mosimdhënësve të komunave të tjera, që kanë sjell nga gjitha komunat në Prishtinë për të punësuar. Derisa vetëvendosje në një anë është arsyetuar se ka ngritur notën mesatare të mosimdhënësve dhe tash është një notë dikon rreth 8 pik diçka. Sa në fakt që ndronë kjo dhe a do të veproni ju njëjtë apo do të mundoheni të punësoni më shumë njerëz të Prishtinës? Nota mesatare është me rëndësi, dikur ka pas rëndësi shumë më të madhe, dikur shkur e ka pas për para notën mesatare 7 ose 8, kemë pas të bëjmë me një kuadër shumë të mirë. Për fatë kesh, duke ju referuar cilësis në arsimin universitar, në situatë në të arsimit lartë, mesatarja është relativizu bukur shumë. Unë kam pasë ras që të intervistoj në institucionet ndryshme ku kam punu edhe me mesatarja në nënë e gjysë, që po si ka ditë terminit elementare e arsimore, pra e është relative. Unë pashtu i qmoj shumë ma shumë ata që kanë diplom me dë vjetërën, dhe që kanë mesatarët mirë, ata sigurisht që janë shumë ma ekspertë, për fatë keqë ata janë diskriminu me legjë, me uzime administrative, më këtë deshta me regullu me ministrin, që mos jetë një me masë sërë që kanë mesatarët, su pëzojmë 8, dhe barazohët me një që ka kry fakultetin me sistemin e vjetëre, që ka mesatarën në 7 e gjysë, sepse kjo është shumë ma i mirë, jam shumë i bindur, sepse i kam internistu vetë dhe e di, por nga ona tjetër ne do të bëjmë kriteret, ne kemi një listë kriterëve, sigurisht edhe mesatarja do të jetë njëri nga kriterëve, mirë po jo vendimtar, sepse gjatë intervistimit do të duaj nga pjesës vizuele, si duket personi, e deri te dituria dhe përvoja që ka për arsim. Këto janë të rëndësishme në arsim. Se është rëndësishme pamja vizuele? O, shumë rëndësishme pamja vizuele, për arsim të e model në glasë. Unë nuk po du të ashme i hendikepu tjertë, ku e dihune që duken matë vogërës dhe matë mëdhajës, e matë holës dhe matë trashë, nuk po të flasë për te, po vizuelia, motivimit, si duket mësusi, asë mësusi, o jo është bani hullum tim, për shamull, në shtetë bashkumet Amerikës, dhe po ashtu, sigurisht, kanë bëhoni të shtetë tjera, një mësuse nervoze, për shamull, që ka probleme dhjetë, neurotike, për 3 muaj e mbjellë nervozën të fëmijët e klasës 1-5. Ta shmere me menë, që ka i bojmë një generate, nëse për shamull e kemi një mësuse me mesatare 10, por që për shamull se duron asë një fjallë, ose bërtet, ose ku i dihune, së është pedagogë e mirë, nuk është psikologë e mirë, dhe në e mbjellë vetit e vetat e generata e rejë. Pra ndaj unë e përmena pavën vizuele, që është me rëndësi, për çdo gjë na si më rëndësi. Person me integritet, person i qetë, ju e dini që na kemi dhunë në shkolla, ju e dini që ka drejtorë që këtë rehin nxënës, të rrahin, përdorin dhunë, gjithkohë në Kosovë. Ka mësuse dhe mësuse që po ashtu. Po, unë mas pari ata e dinë që kjo punë është ndalume, unë do të shkojnë për kolektive dhe ata e dinë, dhe nëse ndodhë diçka pa pardon, do të suspendohen nga puna, ka plot njerëz të rinj që do më punu, bile për një konkurs që ju dinë që konkurojnë me mija vetë, për shumë nëse i shpalë, supozojmë dy venet për mësus të gjuhës Shqipe, ti kemi marrë me njëherë 200-300 vetë në konkurs. Dhe nuk është letë mizirën më të mirin. Zotis Aliaj, në konkurs komuna Lëvizja vetëvendosje në fakt, e ka përdoru një metod që një mësimdhënës kur të aplikon të mos të di vendin ose shkollën institucionin ku aplikon për pun. Kjo metod nuk është pëlqyrë shumë nga mësimdhënësit. Sa në fakt do të vazhdo një me këtë njëtën metod dhe a do të ka ndryshime? Mërtet me leqë për arshifet, këte Lëvizja vendosje e ka bo për një qëllim, që këte që thash për para, kuadrat e mira, me i qunë periferi, mos me qenë vesh në shkollat urbane. Kjo dhe redikon ka mujtë dhe funksionu, por nga ona tjetër është jo ligjore,
Përësue se me ligjin përësim paranërgjitar, konkretisht me nenin 35 ligjit, pika 4, mu edhe me citu, thot që zërë që të zgjedhët një kuadër, kur ta për shkollën Dardania, për shembull, do doj që një përfaqësuesi këshillit shkollës, apo drejtori shkollës, tjetë spako vëzhgus në sistemin e përgjedhjes. Sepse nuk është fair që unë dërgoj një njeri pa kompetenca, veç pse moj me një shkollë që nuk e ka përkrajnë, themi, një pjesë e si drejtues apo drejtori, sepse drejtori është person kyç. Nëse ne arrijmë me një zgjedhë drejtor të adekuat, atëherë ka me lavdësu puna shumë, sepse ata janë shkolla krejtësisht në varet për drejtorit. Nuk ka shkollë të keqe me drejtor. Do të bëni ndryshime me qenë se shumë shkolla tashmë u fiqin nga zëvendës drejtorët, nga ushtruesit detyret, cilët janë emëruar për pak kohë. Çfarë ndryshime do të bëni në këtë aspekt dhe si do t'i zgjidhni apo do të emërohen njerëz të AK-s mbase? Absolutisht jo. Çfarë është vepruar? Do të emërohen nuk për jashtë të mundësia që të emërohet të dikush ja kësë pse jo nëse e meriton, por unë i kam gjetë 34 institucione para universitare pa drejtore, të rëgjësis me ushtuës dhe tyre. Në komunën e Prishtinë, 34, por vlasë gjithë një për komunën e Prishtinë, që është numër enorm, që s'ka këtu me ndodhë, po ashtu kam gjetë të emërum, po për të gjedhur drejtore të shkolla profesionale që nuk janë gjithë si mas ligjit për arsim dhe arsim profesional, ka pas shkirit ligjit, dhe gjitha këto të t'i korrigjojmë së bashku me stafin tim edhe me kryetarin, sigurisht që nuk do të ketë më raste të tilla, do t'i gjedhim më të mirin, dhe drejtori do të jetë përgjegjësi numër 1 që është me ligj për shkollë. Do të pashtu të bëjmë vlerësime, nuk do të mjaftoj vlerësimi i mësimdhënësve veç performancë atyre. Ne jem ka i vlerësojmë performancën e dosjet e arsimtare, po ali arsimtare mund të ketë një performancë mirë kër i shkojnë në sikshiltar pedagogik në orë, një orë, 2-3, po më ndemë mund të vartoj me dhe vjetër, në unë jam për me analizu dhe me vlerësu produkte, në unë bëj teste për fëmi, dhe nëse një mësuse për shumëll delën teste për fëmi që i ka eduku mirë, i ka arsimu mirë fëmi, ta asaj sigurisht do të më jurit grada dhe të siguru venë pa tjetër. Nga konika, po am që prindrit po refuzojnë të i dërgojnë fëmi të tyre në shkollat periferike, kur jetojnë në lagje periferike, ata insistojnë gjatë gjithë kohës që fëmi të tyre të vjojnë mësimi në shkollat që andër që kanë më shumë emër dhe që mendojnë se ka cilësi. Madje, bëjnë edhe kontrata falso që është e poame edhe nga kronika, po qëfar do të bëni ju që të ndryshoni këtë, sepse është mbi nga arkese, këtëre shkollave në qendër ka klasë me 25 në zënës? Kemi nga arkesat më dha në shkollat e mira, që veç janë për opinionin të mira, që nuk do me thonë që shkollat tjerë janë të këshia, për shembull Dardania, mërës të shkollë e mirë që ka presionet të madhe, Gjemani Mustafa, Ismail Qemajli, pse jo Meto Bajraktari, Hasan Prishtina, kështu me radhë. Mirë, por ne mund të kemi shkollat mirë në periferi, për shumë në ditën e partë, gjyëtorit dytë e kam vizitu, për shumë në Barilevin, shkollë në Ali Kelmendi, pse ajo së mund të jetë shkollë e mirë nësë realizohet puna mirë, kur i ka gjitha kushtet, dhe po besoj që ne kemi ngri cilësin shumë, nuk i fajsoj prendet, sepse prendet mendojnë që me të vërtet cilësia dalën shumë periferi nga viset urbane, nga shkollat urbane. Unë besoj që shumicën mësuesve të mirë, tash i kemi quveq në vise urbane, ma largë Prishtinës, funi funi transport në sigurojmë dhe nuk ka pse brengosë, dikosha është në Barileva, është në Dabishev, sa po është, sepse është transport i jonë. Ne kemi fmi jeshtë zekonisht mi në përfshatra, fmi shumë të edukumë dhe besoj ju është knacime punu me ta. Ne do të përpichemi që ta nivelizojmë kuadrën, normalisht edhe ndoshta duke bartë në kuadrë pej qendrës në periferi, në që ta nivelizojmë suksesin. PISA ka tërgu që në shkolla urbane jemi shumë ma mirë se në shkolla rurale, po do të mendojmë që të punojmë shumë ma shumë që në PISA në Nistenishit, 2021-shit, të kemi rezultat të kujlibruar, se tash për shambull e dim nga PISA e kalume se urbanet kanë dalë ma mirë, privatet kanë dalë ma mirë, se dikun e kështu më radhë. Do tjetë një test shumë i mirë PISA e si vjetëshmë, dhe do në dikun ka fundi i prillit, që do të nga jep një diagnozë tjetër 3, u besoj që të kemi unë gjitë pak në të bjene klasifikimit, mëse me të 3 nga fundi, dhe besoj që profesorët dhe shqimtarët gjitha nivele jenë bukur të motivuar për me pas në rezultat tjetër nga PISA-s, dhe vetëm ajna në gjerë faqebar në opinion. Po ashtu do të mundohem të bëj shumë në vlerësimin e
e jashtëm që e bën Ministria e Arsimit, zakonisht Ministria e Arsimit ka vlerësu klasën 9 dhe maturant, por si ka vlerësu në klasën e 5, ka pas një projekt pilot që dikun është bërë testi mbas klasës 5, testi mbas klasës 5 është numër 1. Nëse na arrijmë me përmbush programin 1-5, ne praktikisht në PISA kemi dalë të mirë. Një deklaratë e kryeministrit thuj se ka prekur disa prej mësimdhënësve për punën e rezultatit të PISA-ve, ku lana i fajtor mësimdhënësit. Vërtet janë fajtor vetëm mësimdhënësit apo gjithë sistemi mund të quhet kështu? Për sukseset e fëmijëve jemi përgjegjës ne. Fëmijët ne kemi shumë të mirë, jashtëzakonisht taft, nuk kemi shumë fëmijë me nevojë të veçanta, edhe me ata jemi të punuar shumë. Kemi shumë fëmijë me prirje dhe aftësi të veçanta, me të cilët nuk punojmë mirë. Dhe unë besoj që suksesi varet kryesisht nga mësuesit dhe nga arsimtarët. Praktikisht na s'kemi mujtë me motivu fëmijët për me arritë rezultate, e kanë keqë përdorë pak deklaratën e kryeministit, nuk e ka ofendu kërkënda, e ka kërku që mësues që nuk janë gjendë me punu, me liru ven, sepse do të ndrohen. Po të isha minister, po të kishëm mundësina me bë një fond, unë e kisha liru arsimin për 20% të njerëzve që punojnë sot, ja u kisha që pagën në shpi, ja u kisha dërgu, sepse bojnë dëmë. Po për më simdhënë që janë të smutë, që janë të lodhur, që s'kanë motivim, që ndoshta ju ka kalu koha, edhe pse nuk e lidhi kur këtë punë me mosh, motivimi është këtë tjetër, dhe të më varet sa je motivum, sa punën, po disa kanë rëthona objektive, që përshamë është i smutë për i kancerët e dederuat përshamë me ara në shkollë, është më katë për shtetin që se si gërën i pagë, me nëjta një shpi, pagën e plot me marë, sepse nuk është fajtuar për atë punë, dhe ne me përshu një tri, dhe thotë, një fond në kishë bërë shumë mirë, nivel qëndror, që ne me i liru shkollat për i disave, që s'jon gjendhe me punu, thjesht s'jon gjendhe me punu, dhe kishëm punësu të ri, dhe kishëm rritë performancën e për shkolla, unë përbesoj që ka me qenë njëra nga ato pika që unë ka me disitu me ministrin edhe me kryeministrin sejo. Edhe një dhe lash tjetër në për shkollat e kryeshtetit është edhe zëvënsimet, mungesat e zëvënsimeve të mësueseve, lehona dhe të tjerve që ka nevoj, bëhet ndoshta humbin shumë orë në zënësit dhe nuk bëhet zëvendësimi, si do të regulloni këtë çështje, për shkak se ka edhe të ndrime shumë të mësimdhënësve gjë që ju shkakton të lëshën në zënësve. Sëm i kënaqshëm me këtë proces, me rekrutim sëm i kënaqshëm në përgjithësi, do të përmirësojmë shumë procesin e rekrutimit, si vjetë për shembull më katër që ka konkurse tash, kur është gjithëtori dytë, është më katë që përshëllë mësuse që ka punur gjithëtori në parë, ose mësuse si në rohë gjithëtori në dytë, sepse ajo letë pasoje, e nuk e kanë vazhdu kontratën, ose se kanë vazhdu dhe për 6 mujë, që kanë mujtë, kjo të regonë që ata që kanë bojë intervistim se kanë ditë mirë procesin arsimor, jem ka e përmirësojmë, dhe po besoj që kjo s'ka me ndodhën. Për vitin e arshëm shkolor, procesi i rekrutimit kodit ka mu barun qërshor, në korrik, mos, ka me pos, tjetë. Ka mu përgjithë pashtë të një rezervë, që po thënë ju, që nëse ka zavinsime, lehona, këtu me radhë, më njëherë me pasë rezervë, në intervistu me që e qojë më njëherë në shkollë, që su pas një orë, por kem pak të lashe me thesarin, me pagat, sepse ju edhe një profesor dhe prokurimit e këto gjanë janë komplikume shumë, dhe shpesh nuk në kuptojnë, po këmë pasë kontakt me Ministrinë e Financave që ky proces me na u letësu pak neve në arsim, sepse jemi pak ma delikatë dhe pak ma të posashim, sepse për shumë ndodhë për shumë të shkone e thënë kamën, dikur një punëtor i arsimit, edhe në nëkuzoj me hupor, dhëtë me qumë një herë dikend, për mëse hupor, ka posë shumë orë të humbëra, pe e pranoj, ka posë shumë mungesat fëmijëve, unë kam gjetë për kokë të misë ka 50 mungesa. Kjo është numër enorm i mungesave. Nëse fëmija i bën 50 mungesa, skorën si janë tërësishme atë parësishme për një vit, a i praktikisht së mërinë me realizu programe. Kërë që drejtorët do të ndërmonë gjitha masta që më dhe pasë shumë mungese, dhe këmë varët kryesisht për arsimtarëve dhe për kujtëtarët e klasave. Po ashtu do të mundohë me i motivu kujtëtarët e klasave, duke e këthuj pagesën, një pagesë minimale që ka qenë, nuk dhja arri, por kujtësarie është ora majrë nësishme në shkollë. Aty nuk mësohet, nuk regulohet të mditari o statistikat, por aty u flitë në zanzë për edukatë qëtëtare. Kryetari i Prishtinës Shpanda Meti, gjatë fushatës të ti, ka premtuar edhe 5 shkollat të reja. Por në bugjetin e vitit 2018, as njëra prej këtëre shkollave të premtuara nuk parashijet, ose nuk është ndarë as një bugjet për to. Si do të mendohet ndërtimi tyre dhe në fakt pse nuk parashijet në vitin 2018? Për fatë kesh me 2018, në s'kemi bugjet për ndërtimi e shkollave, po do të fillojmë me përgatit e laboratin edhe planin,
Ne kemi një lajmë mirë që komu angazhu një arkitekt shumë i mirë, i një orë për Prishtinën, dhe besoj që komi projektu dhe shkollet të reja, kanë me qenë futuristike me siguri, kemi posë e shkollet që në animojnë donatorët e ndryshëm, edhe qere dhe kopshte. Do të me u gjetë kështu si jemi, unë nuk jam me ndërtu shumë shkollet me pambule, sepse në visë rurale në kemi me qapsin që në të pronë, në visë urbani jemi keqë, jemi shumë keqë në Lënagjik, jemi shumë keqë, është diçka që o trashigu, po jemi keqë në shkollat tjera ku kanë shumë nxënës, për shembull jemi keqë në kopshte, për shembull kopshti Ylka të bloku i vjetër, po ditë shumë keqë, jemi të bësh do gjatë që me renovu, me regulu, do të merim me te, ka shumë kopshte qërë dhe që si plësojnë kushtet, do të punojmë edhe për qere të reja, edhe për kopët të reja, edhe për shkolla të reja, do ndërdo të shkolla reja për shamull në Veternik, do të këtë shkolla e tjera. 5 plus 1, apo 6 shkolla i kemi të fund mandatit, me i përfundu dhe kemi përfundu, edhe kemi regullu bukur mirë infrastrukturën në qytet. Për periferi s'kemi nevoj, për periferi kemi nevoj ndoshta eventualisht me që kabinete, mjetë mësimore, ku po ashtu edhe në visit urbane kemi kabinete që kanë herë në rinë koridarë se s'kemi hapsin dhe kabineti pa ushëzu së kabinet. Edhe të visit rurale, shambull, bje fjalla për keqe kol, da bishafës që ka shumë numër të pak të nëzënzve e numër të madhë mësim dhënzve në base më shumë mësim dhënzë se sa nëzënës, si do të bëhet në këto raste me qenë sa ato zona jënë praktisu në prej banorëve? Po, aty kemi dikon paralelet kombinume, kur jenë paralelet kombinume, si me dhenja së është cilësore, ta është e vërtet, po s'kem që ka bajmë, kështu është situata, ata fmi kanë menajtë në vendet të tjune, dhe na kemi që arsimtarë, sigurisht që nëse nuk plëcon standardet që shformuat një paralele, apo sa paralele, kemi pos arsimtari e ka fundin e vetorve, sigurisht kemi liviz arsimtari, se kemi arsimtari të mirë po ashtu në periferi, por shkolla është detyru me të punë, jo nëse jo në veç 30 zonës, sepse fundi të drejtë e shkollim të drejtë elementare dhe ne edhe në visite matë zhvilluara në Evropë dhe në botë, ka shkollë që përnë ndështëta me 4-5.000, por shkolla këmë e punu. Dikun, kur e shumë se është reziku cilësia në të dibati në zonë nga shkolla në shkollë, do në arrimisht me lejene e këshilit shkollës, me lejene e këshilit prendve, ne do të bashkëmënojmë në gusht me këshilat e prendve, sepse prendet jonë ata që e deshërojnë unë të falenderoj shumë që isha sot këtu prezent në Ju Flet Prishtinë. Ishte kënaqësi. Dhe po besoj që pas si drejtor. Po. Dhe po besoj që kemi më pas rastin të debatojmë edhe me ministrin e arsimit për të mirat e arsimit në kryeqytet. Patjetër, faleminderit. E tani të kalojmë në një temë tjetër, taksistët e kryeqytetit apo kompanitë e taksive të kryeqytetit kanë afat deri më 26 janar që të vazhdojnë kontratat e tyre për të operuar në kryeqytet. Megjithatë, shoqata e tyre ka shumë ankesa për drejtuesit komunal, si pas tyre, kërkesat e komunës janë të mdoa, deri sa kushtet që duhet siguruar pushteti lokal nuk janë plëcuar asnjëherë. Për më shumë, do e ndjekim intervistën Ecianën për Prishtinë në me Arbresh Fazliun. Këtë javë në edicionin e emisioni Ju Flet Prishtina në rubriken Ecianën për Prishtinë. Ne sot kemi zgjedhur të flasim për të lashët e taksistëve, të autotaksive dhe të atyre të radiotaksive, të cilët veprojnë në kryeqytet. Me mua këtu pranë është zoti Jusuf Azemi, cili është kryetari i sindikatës të sektorit privat, po ashtu i shoqatës së autotaksive dhe të radiotaksive. Zoti Azemi, ju ta mund të na thuash cila është gjendja aktuale e autotaksive që veprojnë në kryeqytet? Gjendja e autotaksive dhe radiotaksive është përthuj se gati e pa ndryshuar, sepse gjithëherë kuvendi komunali i Prishtinës është hirë në të sepse nuk po mund të bëjë ndryshime në regulore në bi transportin e udhëtarve, lidhur me autotaksive dhe radiotaksive, gjithëherë të hirë në të se nuk e ka numre mjaftushëm të asamblejze që të bëjë ndryshime në kësaj regulore dhe përthuj se që nga viti 2015 ne nuk kemi asë një ndryshim, asë një avancim të punës përmirësim dhe gjendje të këtyne punëtorve në këtë sektor. I could use a
përgjithësimi jemi në një kant tjetër ku taksistët e kryeqytetit, realisht autotaksit e kryeqytetit, do të thotë parkohen dhe kanë leje qëndrimi. Por me zotin Azimi, ose thënë më mirë zotit Azimi, do t'i kërkojmë na tregonte se cilat janë të lashët problemet që i kanë më të shumë të taksistët e kryeqytetit. Me çka ballafaqohen ata? Komuna e Prishtinës shumë pak ka bërë për autotaksit. Do të thotë punën më të madhe që ka bërë, ja ka dhënë licencë, një leje pune për të punuar dhe ata mendojnë se me kaq është përfunduar. Problemi më i madh për cilën ballafaqohen autotaksit dhe radiotaksit janë autotaksit në të zezën të cilët punojnë, për cilët neve në vitin 2015 na është kërkuar afat 2 javë se do të eliminojnë gjithë autotaksit në zezën dhe kjo së asaj dite nuk ndodhi, për cilën kjo ka shkaktuar një humbje jashtëzakonisht shumë të madhe autotaksive dhe radiotaksive, të cilët me punën e tyre nuk kanë mujtë të investojnë dhe s'po të bojnë automjete më të reja për cilat ndoshta edhe koha dhe momenti i kërkon. Një farë forme, vetë kuvendi komunal me papunësinë e tyre i kalon në këtë gjendje pa çfarë janë, që mezi po mbijetojnë me punën cilën po e bojnë. Fakti është vetë autoparkingu që ekziston mbrapa nesh, është një autoparking i cili nuk i plotëson kushtet për një autoparking. Këta kanë qitë shpesher dy shaja në përvendet të caktuara me të cilët fare nuk janë konsultuar se a thu se i plotëso kushta i parkinga apo jo. Në farë forme shpesh ato taksit të janë të rrezikuar nga puna që e bojnë, sepse për dalë në rrugë kryesore është një rrezikshmëri. Kesa e dokumentacioneve të lloj-llojshme, për shembull për një autotaksist i cili ka një përvojë të punës 20 eventualisht 30 vjet, lypen dokumente shtesë për cilat për neve është jashtëzakonisht shumë e arsyeshme, është humbje kohe. Në rrugën Trinks Mali, ku edhe këtu ka autotaksi, realisht taksistët që parkojnë veturat e tyre. Pak më herët, me zotin Azemi biseduam për telashet, unë joftuam me problemet që i kanë taksistët e kryeqytetit. Në zotin Azemi, ka mundësi të zgjidhet gjithë këto telashe që i kanë taksistët? Është përpiluar një propozim rregullore në vitin 2015 nga Komuna e Prishtinës për transportin e udhëtarëve. Ka lëvizur ndonjë gjë që nga atëherë? Po, pikërisht është kjo rregullore për cilën ne si sindikat, domthonë një partner, po flas për sindikata, Kuvendi Komunal i Prishtinës dhe policia i Miul, dhe për këtë propozim rregullore kemi punuar pothuajse gati 16 ditë derisa i kemi harmonizuar të gjitha qëndrimet lidhura që der një rregullore tamam e qartë dhe e arsyeshme për të gjithë partnerët. Megjithatë thash që kjo rregullore nuk ka mund të kaloj dhe unë tash mendoj se ky propozim rregullore është mirë që edhe një herë të harmonizohet, të bisedohet dhe gjërat të cilat ndoshta në periudhë si për i kemi pasë e në bo jo mirë të refreskohen. Kuvendi Komunal i Prishtinës dhe të thëtë ka kërkuar që veturat jenë të vitit 2010, për cilën ne kemi thonë momenti kur miret kë vendim, atëre sindikata ka kërkuar që spakut një vit e gjysë dherën 2 vitit të rajipet një periudhë kohore, sepse ne nëse kërkuat sot të bojmë prodhimin e veturës 2010, faktisht të autotaksi me këtë bugjet cilën ka nuk ka mundësi, dhe ne kemi propozuar se edhe ne dëshirojmë që Prishtina të jetë me një pamje shumë atë bukur, domthonë na gëzojnë edhe autobuset, cilat me ngjyrën e tyre, me punën e tyre, edhe ne dëshirojmë që të jemi pjesë përbërës e tyre. Por megjithatë, Kuvendi Komunal i Prishtinës, ashtu siç hulumtoi dhe luftoi dhe e bani një farforme e gjetën një zgjidhje për blerjen e autobusëve të ri, ne si sindikat mendojmë se Komuna e Prishtinës bashku me sindikatën dhe mbendon një bank në nivel të Prishtinës të bëjmë një marrëveshje për kontraktuale që për një periudhë të caktuar
kaluar të na ndihmon Komuna e Prishtinës dhe ne të bojmë atë pages normal me qëllim që të bëjrës të vetura o të reja. A mund në thuash se sa taksist ilegal janë veprojnë në teritorin e Komunës e Prishtinës, sa janë autotaksi dhe sa radiotaksi, pra fërsisht për numri që juve e dini? Kemi 12 radiotaksi ku prafërsisht kanë rreth 400 punëtorë, këto 12 radiotaksi. Kurse ke autotaksi, shifra aty është rreth 764, por nëse marrim numrin e autotaksive ilegal, ajo ka lënë shifrën mbi 1200. Për këtë Komuna e Prishtinës është jashtëzakonisht e njoftuar me kohë. Kemi bërë disa protesta, kemi bërë presione, por megjithatë do thotë deri më tash nuk kemi rezultate në këtë hapsir dhe ju themi që në vitin 2015 me inspektorin Gjelal Sveshtë në atë kohë na i ka kërkuar vetëm 2 javë se do të pastrohet gjithçka, por sot asaj ditë numri i autotaksive ilegal vetëm sa është rritur. Të dashur, kaq kishim përgatitur edhe për edicionin e sotëm. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ndërkaq ju ftoj që ju të vazhdoni të na shkruani në juflet@klankosova.tv, si dhe juflet Prishtina në rrjetin social Facebook për çdo gjë që mund apo duhet të shfaqet tek minutat e Juflet Prishtinës. Ne sigurisht që do të shihemi javën tjetër, e deri atëherë unë ju dëshiroj një javë të këndshme.